Spitali Rajonal i Durrësit do të ketë shumë shpejt një drejtues të ri. Kjo pasi drejtoresha Pamela Bardhaj mësohet se ka dhënë dorëheqjen. Ndryshime në drejtorinë e Spitalit Rajonal të Durrësit ndodhin këtë shtator dhe burime për Adrianet Televizion bëjnë me dije se dorëheqja e Bardhaj tashmë është pranuar. Ajo është dorëhequr pas më shumë se një viti e gjysmë në krye të këtij institucioni. Në këtë post të rëndësishëm për shëndetësinë, pritet të ulet Ani Dyrmishi, aktualisht kryetar i Këshillit Bashkiak Durrës. Dyrmishi pritet të marrë zyrtarisht detyrën në ditët në vijim. Kujtojmë se kreu i Këshillit Bashkiak ka drejtuar më parë institucionet e rëndësishme në qytet, si e Kurudhën Shqiptare, Zyrën Vendore të Pasurive të Palueshme, dhe tashmë pritet të emërohet në krye të institucionit më të rëndësishëm të shëndetësisë.